fituar. Për gjykatën bën drejtësi. Gjykata vendosi ashtu, vendimi është për të zbatuar dhe pikë. Është kjo drejtësia që keni kërkuar? Çdo më thon. Edhe një herë, vendimi i gjykatës është për të zbatuar. Ne si jemi nga ISOJ, që themi që vendimi i gjykatës vlen për ne dhe nuk vlen për tjerët, ose vlen për ata të tjerë dhe nuk vlen për ne. Vendimi i gjykatës duhet zbatuar deri në fund. Ah, po. Unë presë që Ilir Meta dali sot dhe të lëpi gjithë bështymat që ka edhe bëj gjukatën nga gjithë sa periudë. Ama Ilir Meta fitoj sot? Këtë duhet të bëj, duhet të bëj publikisht. Dali atyre t'i kërkojnë ndjes gjithë atyre që ka sulmuar e ka sharën në gjukatën kushtetuse nga gjithë sa periudë. Këtë duhet të bëj me do mos. Edhe për etikë, jo për gjithë tjetë.